Kjo do t'i bënte gjërat më me vlerë. Even though true father has now passed away in Songhua, true mother is working together with him and leading our movement day after day. Edhe pse papai vërtet tashmë ne kemi mbajtur ceremoninë Songhua, por nëna e vërtet po drejton gjërat së bashku me papain e vërtet, ditë pas dite. Therefore, I believe that what is most important and to bear fruit. Dhe prandaj unë besoj që ajo gjë që është e rëndësishme dhe që do të jap fruta, this is the very moment to do our utmost best, because while true parents, true mother is still on us with us. Dhe ky është momenti ku ne mund të bëjmë më të mirën tonë gjatë kohës që nëna e vërtet është këtu në tokë me ne. As an emissary, Si emisare, I will work with you to find the ways through which we can achieve result to offer God and true parents on the foundation you have laid until now, and I will work together with you at the forefront. dhe së bashku me ju unë dua të punoj për t'i ofruar frutet prindërve të vërtet të punës që ju keni bërë deri tani, që janë në themelin që keni bërë deri tani, dhe dua të punoj së bashku me ju në vijën e parë të frontit. Moreover, I will try to convey your local situations to true parents and nurture an atmosphere in which we can work together with God and our true parents more deeply. Dhe për më tepër, unë do të përpiqem që t'i raportoj në vërtet situatën lokale që gjendet këtu dhe në të njëjtën kohë të ushqejmë këtë situatë dhe të t'ia ofrojmë prindërve të vërtet. As a special emissary to Eastern Europe, I will do my best. Dhe si emisare speciale e Evropës Lindore do të bëj më të mirën. I like to show you. This is the medal of a special emissary from true parents. Kjo është medalja e emisares speciale nga prindërit e vërtet. Dua të t'ju tregoj. Thank you. This is the certificate of a special emissary from true parents. Dhe kjo është certifikata për emisarët special nga prindërit e vërtet. And this ring is a symbol of a special emissary. Dhe kjo unasa është simboli I emisarët speciale. Mother emphasized me to carry this when you go to Europe. Dhe nëna e vërtet më theksoi që ta mbaja në dorë këtë unas kur shkoja në Evropë. As you just saw through in a slide show, next year marks the 60th anniversary of my joining the church. Ashtu si që pat edhe nga prezantimi që u bë me fotografi, unë vitin që vjen mbush 60 vjeç që jam bashkuar me lëvizjen. It has been 60 years since I, as a young refugee girl, right after the Korean War, began to walk the path of the providence, following the teachings given by true parents. Pra po bëhen 60 vjet që kur unë si një vajzë vogël refugjate kam mbush duke ndjekur prindrit e vërtet. I just followed my mother. Në fillim unë thjesht kam ndjekur nënën time. I was 12 years old. Në atë kohë isha 12 vjeç. So now you can guess how old I am. Tani mund ta merrni vesh se sa vjeç jam unë. I'm that old. Jam po kaq e vjetër. When I saw True Father first time, Father said, someday in the future,
Kur e kam parë babain e vërtet për herë të parë, babai e vërtet tha: "Në të ardhmen, një ditë në të ardhmen, all human beings will live together të gjitha qenjet as njerëzore brothers and sisters. do të jetojnë së bashku si vëllezër dhe motra." God's original plan to create human being is to build beautiful one family under God. Plani origjinal I prindit qellor ishte për të ndërtuar një familje të bukur njerëzore. As you may know that in 1950, the Korean War broke out. Ashtu siç ju e dini, në vitet 1950 ishte lufta civile koreane. I was born in North Korea, as you just saw the little baby in North Korea. Unë kam lindur në Korenë e Veriut, siç e pat një beb I vogël në foto. North Korean people were suffered under the communism leadership. Dhe koreanë veriorët po vuanin nën liderat komunistë. So in 1950, during the Korean War, my family fled to the south. Dhe në 1950-ën, familja ime gjatë luftës koreane u përpoq të shkonte në jug. But unfortunately, during our flight, my father was captured by North Korean soldiers. Por fatkeqësisht gjatë udhëtimit ton, babai im u kap rob nga ushtarët koreano-verior. We've never heard from him since that time. Dhe ne nuk kemi dëgjuar më kurrë që nga ai moment për të. And my only brother, who was only man among our families, just died. Dhe gjithashtu vllai im I vetëm, që ishte I vetmi mashkull në familjen tonë, vdiq. Because of no medical treatment during that time. He just died after he was sick one day. Dhe për shkak të mungesës mjekimeve, ai vdiq pasi u smur dhe vetëm një ditë ishte smur dhe pastaj vdiq. Not only my family, but also many families, about 1,000 families were separated during the war, and they suffered a lot. They lost everything. Dhe jo vetëm familja ime, por shumë familje, rreth 1000 familje u ndan gjatë luftës dhe ata humbën gjithçka. In such a terrible situation, Father said, "Someday we'll live together, transcending all the various colors, nationality, religion, gender, everything. We live together to love each other under one God." Dhe në një situatë kaq të tmerrshme, babai vërtet tha: "Një ditë të gjithë ne do të jetojmë së bashku, duke ka përcyer gjitha kufizimet racore, të ngjyrave, të kombeve, do të jetojmë si një familje në një Zot." Can you believe this? A mund ta besoni këtë gjë? For me, it was almost an impossible dream. Për mua ishte si një ëndër e pamundur, pothuajse. And Father pushed me to study English. Dhe babai vërtet më ka kërkuar dhe më ka shtyrë që të mësoja anglisht, të studioja anglisht. You have to travel around the world to witness this peace movement and testify to parents, to educate people about God's will and divine principle. Ai më tha që duhet të udhëtosh për qarkë botës dhe të dëshmosh antarët, të edukosh njerëzit në lidhje me ndërtimin e paqes dhe vullnetin e Zotit. But at that time we were too poor, no shelter, no food, nothing. We lost everything. So I wanted to earn money. Por në atë kohë ne ishim shumë të varfër, nuk kishim shtëpi, nuk kishim çfarë të hanim, edhe kishim humbur gjithçka. Dhe kështu që dëshira ime ishte të fitoja para. So I wanted to study law. Kështu që doja të studioja për juridik. I wanted to be a wonderful lawyer. Doja të isha një avokate e mrekullueshme. To earn much money. Që të fitoja shumë para. And to change the world.
Dhe në këtë mënyrë të ndryshoja dhe botën. Because of Unification Church, my mother was expelled from the school. Dhe për shkak të kishës unifikimit, nënën time e përjashtuan nga shkolla ku jepte mësim. We were rejected. Unification Church members seriously rejected by the Christian, strong Christian people. Dhe të gjithë ne në fakt refuzoheshim, të gjithë anëtarët e kishës unifikimit refuzoheshin kudo që shkonin nga krishterët e fortë. My mother was a school teacher when she joined the Unification Church movement, but school authority stressed to my mother just to choose one between her job at school or Unification Church. Dhe nëna ime ishte mësuese gjatë kohës që ajo bashkua me lëvizjen e unifikimit, por autoritetet e shkollës i thanë asaj do të zgjedhësh njërin nga të dyja, ose do të zgjedhësh shkollën dhe punën, apo do të zgjedhësh kishën e unifikimit. So she had to leave from her job at school. Dhe kështu që ajo detyruar që të largohej nga puna e saj që ishte në shkollë. So my family was suffered again like refugee. Again. Përsëri familja ime po vuanin sikur të ishin refugjat. As a little girl, I thought this is not fair. I like to be a wonderful lawyer and earn money and change the world, not like this. Dhe si vajzë e vogël, unë po mendoja që kjo nuk është e drejtë. Dua që të fitoj shumë para dhe do të arrij që të ndryshoj botën e kështu me radhë. My father pushed me to study English. Por babai vërtet më shtyll mua që të studioja anglisht. Anyway, I took examination, but there was no money at all to pay my entrance fee. Dhe edhe pse unë e mora provimin, por nuk kishim fare para për të paguar tarifën e shkollës. So I gave up to enter. Then, very day, father asked me, did you pay entrance fee? So, no, I will pay. Dhe unë hoqa dorë nga të shkuarit në universitet, por pikërisht atë ditë babai vërtet më pyeti, a e pagove tarifën e regjistrimit për shkollën? Dhe unë i thash jo. Edhe atëhera i tha do ta paguaj unë. But father didn't have money at all. Edhe babai vërtet nuk kishte fare para. So father asked to some wives to bring some money to pay my entrance fee. Dhe babai vërtet u kërkoi disa prej grave, motrave që ishin aty dhe u tha që të sillnin ca para në mënyrë që të paguhej tarifa e regjistrimit. Father said, we don't need law in the ideal world. In the kingdom of God, we don't need a law. So father pushed me and then father paid my entrance fee. Në fakt, babai vërtet më tha, më mësloi, do të thënë që në botën ideale, në mbretërinë qiellore nuk do të kemi nevojë për avokat, kështu që më shtyu dhe pagoi dhe tarifën e regjistrimit që unë të studioja anglisht. I could never forget that moment. Unë nuk mund ta harroja kurrë atë moment. Then I studied hard. But I thought, when can I use this English? Unë në fakt fillova të studioja vërtet fort, po mendoja, po ku do ta përdor anglishten? It was in 1961. Ishte në vitin 1961. So I gave up. Kështu që unë hoqa dorë. But today, I've been traveling all around the world, as you just saw. Por sot, unë po udhtoj në mbar botën, ashtu siç e pat edhe nga prezantimi. I'm so overwhelmed whenever I meet our brothers and sisters. Dhe prekem kaq shumë kur shikoj dhe takoj, kudo që takoj vëllezërit dhe motrat tona. Here, especially young brothers and sisters, remind myself in these early days. Dhe veçanërisht këtu kur shikoj vëllezër dhe motra kaq të rinj, të cilët më kujtojnë veten në kohët e fillimit.
even though we never met each other, we don't know even names, we don't communicate well because of language, we just become brothers and sisters. We hug each other, share the tears together. Dhe pse nuk e njohim njëri tjetrin, nuk kemi takuar më parë, ne në fakt thjesht mund të komunikojmë dhe mund ta duam njëri tjetrin, mund ta përqafojmë njëri tjetrin dhe të ndajmë atë dashurinë si vëllezër dhe motra. This is not the human effort. Dhe kjo patjetër që nuk është përpjekje njerëzore. It is due to God's will. Është për shkak të vullnetit të Zotit. Don't you think so? A nuk mendoni në këtë mënyrë? How about you? Po ti si mendon? Yeah, this is really God's work. Kjo vërtet është puna e Zotit. So, during 1960s, 1970s, we didn't have any foreign sisters and brothers and sisters during that time. Gjatë viteve 1950-1960 nuk kishim vëllezër dhe motra nga jashtë shtetit. My father still said, someday the Queen of England will visit Korea with precious gift for true parents, and the President of USA will visit Korea with many leaders together. But it didn't happen at all. Dhe në atë kohë babai vërtet tha që një ditë mbretëresha e Anglisë do të vijë ta vizitojë Koren dhe do të sjellë një dhuratë të mrekullueshme për prindrit e vërtet, apo gjithashtu presidenti i Amerikës së bashku me liderat atje do të vinë në Kore të vizitojnë Koren, por kjo nuk ndodhi. So as you saw in the slideshow, we played like as if we are Prince of India, President of USA, or Queen of England. We just played drama like this during every, big days in front of true parents. Dhe ashtu siç ju e pat edhe nga fotografit, ne luajtëm rolet sikur ishim mbretëresha, princesha e Indisë, apo sikur jemi presidenti i Amerikës, apo mbretëresha e Anglisë, duke luajtur të role përpara prindërve të vërtet në ditë të caktuara. But these days, at that time, true parents enjoy this drama, and the members all laugh. When can we have this kind of, joyful time? But these days, we make President Bush, Secretary General Pan, anytime we like to really, we invite them, we visit them, we talk to them, we share to them. Në atë kohë, në fakt prindrit e vërtet e shijonin këtë shfaqje artistike e gjithashtu antarët qeshnin, por në ditët e sotme ne kurdo që do të donim mund të takohemi me presidentin Bush të vjetrin apo me sekretarin e përgjithshëm Dr.Moon të Amerikës e kështu me radhë. So what do you think? Atëherë çfarë mendoni në lidhje me këtë gjë? Whenever I see the dream in 1950s, 60s, 70s become true like this, I'm truly overwhelmed and grateful to every one of our brothers and sisters for their wonderful dedication and sacrifice, everything. Dhe kurdo që e shikoj situatën tani dhe shikoj vëllezër dhe motra, jam kaq shumë e emocionuar. So, I hope to dedicate the rest of my life in this special historical continent, Europe, especially Eastern Europe. Dhe shpresoj që të dedikoj të gjitha përpjekjen dhe jetën time në këtë kontinent historik të Evropës.
I hope to share love with you as my brothers and sisters and sharing with you what I have experienced and learned through my relationship with Heavenly Parent and True Parent. Dhe shpresoj që të ndaj dashuri me ju si vëllezërit dhe motrat e mia, dhe gjithashtu të ndaj atë që unë kam mësuar në marrëdhënien time me prindin qiellor dhe me prindërit e vërtet. And I pray with all of my heart that you will work together with me. Dhe unë lutem me gjithë zemrën time që ju do të punoni së bashku me mua. Yes. Yes. Thank you very much, and I love you all. Faleminderit shumë dhe ju dua të gjithëve. Thank you. If you have any questions, Nëse keni ndonjë pyetje, ju lutem ma thoni. and I hope you visit Korea sometime, and I will really welcome you and treat you, invite you to beautiful, nice Korean restaurant. Presoj që një ditë ju të vizitoni Koren dhe unë dua që t'ju ftoj dhe t'ju shërbej në një restorant të këndshëm korean. How many of you have visited Korea? How many of Sa nga ju e ka vizituar Koren? all of you already. Po thuaj se të gjithë. So you already have experience. Kështu që e keni provuar restorantin korean. But you never been to Women's Federation office. Por s'keni qenë tek Federata tek zyra e Federatës Gruas. Next time. Herës tjetër. I really welcome you. Unë vërtet ju mirëpres. Thank you so much. Faleminderit. Maybe one episode. Okay. She asked me just one episode. Dhe t'i tregoj thjesht një histori mbase me prindërit e vërtet. In 2000 August, I was appointed as international president of the Women's Federation for World Peace. Në kusht të vitit 2000, unë u caktova si presidentja e Federatës Ndërkombëtare të Grave. I was working as Secretary General until that time. Deri në atë kohë po punoja si sekretare e përgjithshme e Federatës Gruas. I was attending True Parents in Kodiak, Alaska. Dhe ishte koha kur po isha me prindrit e vërtet në Alaskë, në Kodiak. I heard that my mother was sick. Dhe atje mora vesh që nëna ime ishte smur. So I thought I better go back home quickly to take care of my mother. Dhe mendova që më mirë të kthehem shpejt në shtëpi që të kujdesem për nënën. So I said to Father, I better go back home quickly. Dhe i thash babait vërtet, vërtet më mirë është që të kthehem në shtëpi sa më shpejt. Then Father looked at me and then, wait. Edhe babai vërtet më pa dhe më tha, prit. So I wait, but every day I felt I better go back home because my mother's situation is getting worse every day. Dhe unë pak po prisja, po çdo ditë po mendoja, duhet të kthehem në shtëpi sepse situata e mamas time po përkeqësohej ditë pas dite. So every morning I ask Father, I better go back. Dhe çdo mëngjes i thoja babait vërtet, më mirë të iki, të kthehem në shtëpi. But every time Father said, wait.
Por sa herë që unë i thoja, babai vërtet më thoshte prit. Your mother is more happy that you are with me. Your mother is more happy. Nëna jote është më e lumtur për faktin që ti je këtu me mua. And every day we went to fishing Dhe çdo ditë ne shkonim për të peshkuar. on the boat. You know, seasick. Yeah. Dhe kur ishim në vark, mua më zinte deti Then fishing every day. dhe shkonim për të peshkuar çdo ditë I was suffered a lot. dhe po huaja kaq shumë. In my heart, I better go back home. My mother is getting worse. My mother situation getting worse. So I couldn't catch even one fish. Por I brenda couldn't catch. zemrës time ndjesha shumë keq dhe po mendoja që më mirë të shkoj në shtëpi, nëna ime po përkeqësohet ditë pas dite. Every time father asked me, how many fish did you catch? Dhe nuk kapja dot asnjë peshk. No. Dhe gjatë gjithë kohës babai vërtet më pyeste, I sa made- peshk ke kapur? I made my face. None. Dhe unë me një fytyrë të zemëruar i thoja asnjë. Why don't you use this fishing tool? Fishing tool. The father gave me his fishing tool. And The- mother gave her, shoes to catch fish. Dhe më pas babai vërtet më dha ato mjetet e tij të peshkimit dhe më tha që pse nuk përdor këto mjete peshkimi, dhe nëna e vërtet i ka dhënë çizmet e saj të peshkimit për i përdorur. Even though I used the true parents fishing tool and shoes, I couldn't catch even one. Edhe pse po përdorja këto mjetet e peshkimit të babait vërtet dhe çizmet e nënës vërtet, po prap nuk kapa dot asnjë peshk. Because I was not happy at all with this fishing. Because while my mother was, situation was getting worse, so I was not happy at all. Dhe unë fakt nuk isha i lumtur fare me këtë peshkimin për shkak sepse nëna ime po përkeqësohej me shëndet. And 2 weeks already passed. Dhe kaluan weeks. 2 javë atje duke peshkuar. And August 24th in the morning, okay, father said to me, dying is not a big deal. Dhe në fakt në mëngjesin e datës 24 gusht, babai vërtet më tha, të vdesësh, vdekja nuk është një çështje shumë e madhe. Dying is a big deal for me. Po për mua vdekja ishte çështje shumë e madhe. Not only your mother, but also you, me, all die. Dhe jo vetëm nëna jote, por edhe ti, edhe unë, të gjithë ne do të vdesim. So dying is not a big deal. This morning you better read this words, father's words. Dhe babai vërtet tha, pra vdekja nuk është një çështje e madhe, por sot në mëngjes më mirë ti lexo këto fjalë dhe më dha fjalët e prindërve të vërtet. The father gave me the material. I saw the title of the material, the words. It was the way to a spirit world. Dhe babai vërtet më dha materiale hundokeje për t'i lexuar, dhe ndërkohë që shikoi titullin, ishte Rruga drejt botës shpirtërore. While I was reading this words, I cried and cried. So beautiful, but was very sad. Dhe kur po lexoja këto fjalë, fillova të qaja, ishte shumë bukur, por edhe shumë e trishtuar. After I finished reading, father asked me, pray. So I prayed. Dhe pasi mbarova se lexuari, babai vërtet më tha, tani lutu, dhe unë luta. At the very moment, the telephone ring, I could hear. Dhe në ato momente mund që të dëgjoja edhe zilën e telefonit. That was from my family. Dhe ata morën nga familja ime. My sister said, father just passed away. Dhe motra im më tha që mamaja sapo kaloi në botën tjetër. At the very moment, father said, I appoint you as international president of WFWP. Dhe ishte pikërisht momenti kur babai vërtet tha, unë do të vendos ty si presidenten e Federatës së Gruas.
The father said, your mother is now entering the spirit world. Dhe babai vërtet tha, nëna jote tani po hyn në botën shpirtërore. With her name badge on her head. Dhe ajo e ka emrin të shkruar në ballë. It says, Mother of International President of WWF. Dhe emri që ajo ka të shkruar në ballë është që kjo është nëna e presidentës së Federatës Gruas për Paqe Botërore. And father said, you don't know now how important, how precious WWF, the organization for true parents, God's will. You don't know now. You will see later. Dhe ai babai vërtet tha, ti nuk e di tani se sa e rëndësishëm është Federata Ndërkombëtare e Gruas për Paqe Botërore, por do ta shikosh këtë gjë më vonë. The father said, don't cry, don't be sad. Your mother will be welcome in spirit world. Dhe babai vërtet më tha, mos qaj dhe mos u trishto. Nëna jote do të mirëpritet në botën shpirtërore. And then during last 2 weeks, father said, no, don't go, wait. And then after he wrote beautiful handwriting for my mother, then go quickly. Go back quickly. Për 2 javë babai vërtet po më thoshte prit, mos shko. Dhe në fund të këtyre 2 javëve babai vërtet shkruajti një kaligrafi shumë bukur për nënën time dhe më tha, ik shpejt tani, ik shpejt. Even though I couldn't take care of my mother at the very moment, I was very happy and, I felt the spirit world truly welcomed her. Dhe se nuk mund ta isha aty në momentet e fundit për të kujdesur për maman time, por unë ndjeva që bota shpirtërore e mirëpriti atë. This kind of beautiful episode and memory with true parents I have some. So maybe later I will share more about this kind of experience with you. Momente të tilla dhe histori të tilla me prindrit e vërtet kam disa, por mbase më vonë mund të ndaj diçka me ju. Do you think that dying is not a big deal? Si mendoni, a nuk është vdekja një çështje e madhe? For us, dying is still big deal. Për ne akoma vdekja është çështje e madhe. So before we go to spirit world, let's do our best to fulfill the providence and true parents, desire to build a beautiful one family on the path. Dhe përpara se ne të shkojmë në botën shpirtërore, le të bëjmë më të mirën tonë për të ndërtuar një familje në një Zot. Thank you very much. Faleminderit shumë. Faleminderit, Dr.Moon. Thank you for this heartfelt message given to us, and I hope we can keep it precious. We sometimes will see it register and remember in crucial moments of our life of faith. It's really amazing having you here and bringing these experiences also with true parents, and especially bringing true parents' love to us. Thank you. Faleminderit shumë. Unë shpresoj që ta marrim veten shpejt pas këtij mesazhi dhe të mendojmë edhe një herë dhe të lutemi për këtë mesazh. Tani është koha e ofrimeve dhe do t'i kërkoj Ardezit